Ajo, fatkeqësisht, për mendimin tim, ka dështuar të qenurit ambasadore, nëse duket është e paaftë. E kanë vendosur në një vend, domethënë që nuk e bën dot, nuk e kryen dot detyrën. Diplomate në këtë vend ajo s'ka qenë asnjë ditë. Kjo pranoi popularitetin e Sali Berishës. Të thuash që unë nuk pyes për popularitetin e shprehur me votë, ti je profesor në një vendi që e ka themel të demokracisë vetë, të madhështisë vetë. E ka we the people. Dhe thuash ligji është mbi vullnetin e popullit. Kjo është logjik totalisht jo amerikane, minimalisht. Në qoftë se popularitetit Sali Berishës i shprehur me votë, vullnet shqiptarës që votojnë brënda partiz demokratike apo në zgjedhjet lokale, nuk do të thotë gjë për atë, ajo nuk përfajson do të atë vend. Si rallëherë ka shkarje serioze në diskursin e saj nga ajo që ka përfaqësuar deri mbrëm dhe ajo që përfaqësoj mbrëm të zoti Fevziu me të gjitha dilemat për të ardhmen e Shqipërisë. Në momente ishte vrasht, në momente ishte kryeministre, dhe në momente ishte në një farë mënyre po them edukuese kur fliste për konsenzusin e munguar në Shqipëri në mes partive politike. Akuzat e mramshme për Shqipërinë dhe për qeverinë ishin jashtë asaj që ajo i ka thot deri me tash. E sidomos 3-4 ditë dalim nga e konferenca me, ku mori pjesë me administratën shqiptare, ku lavdroj dhe ngriti në qiell luftën kundër korrupsionit, dhe mbrëm ishte fatalisht e rënd me gjuhën e saj, kur tha, duhet të mendoni mirë, se a do t'ja lëni këtë vendin kriminelve apo qytetarve. Kjo është gjëja më e rëndë që një ambasador që përfason shtetin e Amerikës e thot këto. Unë mendoj që ka ardhur koha të themi lan të mirë ambasadorokracisë ose të vazhdojmë prapë. Se jo kur është njëherë na pëlqen një rikim vazhdojmë, s'na pëlqen nuk vazhdojmë. Unë prandaj kam qenë entuziazëm me fortorën sepse shikoj asnjë mundësi për të thënë mirupafshim ambasadorokracisë. Dhe jam kundër kësaj edhe kur ndryhyn në favor të majorancës dhe kur ndryhyn në favor të opozitës, si më thot Batoni. Nuk jam si Batoni që kur ndryhyn me majorancën është o jurikim është në rregull dhe kur ndryhyn për opozitën nuk është në rregull. Kush nuk ka qenë në Shqipëri dhe vjen sot dhe dëgjon jurikimin duket si intervistë shumë ekuilibruar. Si njëri normal që respekto ka institucionet, që s'ka qenë asnjëherë pal, por ka qenë gjithmonë arbitër, që intereson vullneti shqiptarëve, intereson vota e lirë, demokracia. Por në fakt nuk ka qenë kështu. Ndërsa po ta dëgjosh tani, u shumë ti thu, ore, mos e ka për Ilir me taj, apo e ka për Ilir me tën? Sepse ndryshimi i emrit mund të ketë ndryshu dhe ambasadore, nuk e di. Sepse ajo nuk i shkeli në presidencë muajt e fundit. E theti, asi delegacioni lartë, e njëron dhe presidentin e Republikës. Dhe i shkon në shpi. Dhe që nga e kone nuk kemi parë në njëherë ambasador, si jurikim, që të përfshie direkt në çështje të brendshme politike, madje edhe në çështje të brendshme partiake. Ne kemi pa jurikimin 6 mars si bënde thirrje shqiptare mos votonin kandidatët e Partisë Demokratike. E mbani më deklaratën e famshme, kush janë sponsorët tuaj etj etj, non grata që ne kemi parë të kërcënoj një parti politike nga selia kësaj partie që në qoftë se nuk bën çfarë themuni do hani barë. Ne kemi parë një nxitim të frikshëm për të mbrojtur bëmat e pa mbrojtshme nga asnjëri të majorancës. Në princip unë nuk i takoj ndërkombëtar. E thash në kuptimin që nuk i takoj. Nuk i takoj. Ti shkoj të takoj Lavrovin, të takoj ndërkombëtarët. Ti shkoj të takoj Lavrovin, të takoj ndërkombëtarët. Jo. Ne kjo është tash në gazetarësh. Fakt nuk je asan di media. Po më thon kush ka. Më thon me ta gjetë një gazetar, ta jetë. Po se thos ta kanë sa të keq që kanë me takon ndërkombëtarët. Llumi i fjalis që mund ta thotë. Po kam se s'ke të thotë. Nuk vetëm me këtë dëgjoj. Asi nuk je. Asi ironik nuk je. Po s'kanë gjë të keq me takon ndërkombëtarët. Ja ti.